Krimi brenda familjes ka tronditur fshatin e vogël Driz në Kuqov, ku bashorti ka vrarë me armë të ftohtë gruan e tij duke lënë të vdekur në vend. Melinda Luzi, 59 vjeç, humbi jetën orët e para të mëngjesit të sotëm në banesën e saj, pasi u qellua me thikë nga bashorti në fyt. Krimi brenda familjes ka tronditur fshatin e vogël Driz në Kuqov, ku bashorti ka vrarë me armë të ftohtë gruan e tij duke lënë të vdekur në vend. Majlinda Luzi, 49 vjeçë, humbi jetën orët e para të mëngjesit të sotëm në banesën e saj pasi u qellua me thikë nga bashorti në fyt. Grindja mes çiftit Luzi mësohet se ka ndodhur që në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, ku bashorti është kthyer në banesë. Por alarmi është dhënë nga fëmijët që janë dëgjuar duke kërkuar ndihmë pasi kanë parë nënën e gjakosur dhe të pajet. Një telefonatë mbërritur në organin blu të komisariatit Kuqovës ka bërë me dije ngjarjen dhe ekspertët e policisë së qarkut mbërritën me shpejtësi në banesën e çiftit, ku jetonin së bashku me tre fëmijët, një djalë dhe dy vajza. Policia e gjeti të pajet në dhomën e gjumit 49 vjeçarin që sipas veprimeve të para të mjekut ligjor ka gjetur vdekjen e menjëhershme si pasojë një plagë të madhe shkaktuar në fyt me mjet prerës. Policia deklaroi se arrestoi brenda në banesë Rushdi Luzin, 57 vjeç, i cili mësohet se nuk ishte lëvizur pas ngjarjes nga shtëpia. Ai ka deklaruar në momentet e para se kishte qelluar ndaj bashortes së tij pas një grindje për motive xhelozie ndaj tyre. Ngjarja ka shokuar banorët e fshatit të vogël, të cilët deklarojnë se e njohin Luzin si një njerëz të thjeshtë, punëtor dhe që nuk ishte shfaqur probleme rreth martesës së tij. Të afërm dhe banorët thonë se ngjarja i ka çuditur të gjithë, pasi edhe pse autori dyshuar rrinte i mbyllur në hallet e tij, nuk kishte treguar kurrë se kishte probleme me gruan. Kalori shkoli mirë, se unë isha aftëdhja gjithmonë këtu, i pyesja që shini mirë, qa doli, zdungja, jemi mirë, shëqyrë. Ka qenë njeri fukara, njeri e vojtër në punë, si a i edhe ajo. Pa. E, ne kemi një murat e shumë. Një familje shkëqyrë, shkonë në allën e tyre, punë të tyre, familje të rritur, tre familje, tërë mrekullushëm. Kësoni njeri mirë. Pa një kontradit, pa një pregje. E që gjeni, këmë nuk përse do të më tepër. Ka i shte që i thome.